قاتم ولا يام قاتم هذا كل داني الاولى 16 عظيم فلي من دير فلي من دير شم كريت في فولو سوبر تولز في سنال شم فلي من دير تشوبو ماتت بريتشتون كيف بات نياز تاشي يومي مالتي ولا نسي فولي لويس Ja, ja, për të cilë jo kalun për vete. A se cilë jo, okej. E, njës, ka ma qurja. Dile këtë e ka unë, e. Njës, si me fitua jelë si unë. Këtë bashkë, mu staleni me u pëquna. Këtë bashkë, jo hozë zemrën. Hadë, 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 shpi, qëtë. Ka shpejtu që në qalë i në gjithë me hera. A ma herët zderke me kris nuk dherke. Hadë, njës, kënë e kam qëtu. Po? Kuku që të bom, po i të afru, i të largu. Jo valoj, speka ko Gjovic ku dula piktut, valoj, be jo boj. Edhe mu më citi ma herët. O, je afru shpejt dhe je largu. Je, ka që këtë për të shokët, atë ka qitë gënë. Edhe komendit që më ka i shokët. Dile hajta për. Dile hajta. Gënë, atë ka qitë për të shokët. Jo, kështu, veç ka qitë më faqë të e më betu. Aha. E hene në hakerat. La hira la hira. Ti ne do di me vetë nxoj na flakrunin, mos harroni. Gotë këna. O inshallah e gjë, umun. Me çus ke. Pardon. Njës, njëna se qëllë i për veti, ma qëllë a fitën gjithë, ajo kuptuhet. Që mësë mbjene dhe mu, të shtina, njës, hajtë të shtina. Edhe mu e jetë më nëjtë një, mësë problemë. Pas për të një damarë këtë në sy. Kuna? Pas të më. Muë. Nalë? Nalë, e më në spojshakë. Njës, bëni lojka, këjtë bashkë. Që u pja pranë, shkujnë. Ajde merë. Alla unë jë mund tu. Jo ajë një mund tu. E fa e ndjetë të tëmë dhe. Qishë pa tu për em? Unë jë mund tu valoj, një hamburger e kësha ongër. Që të vaj? A që ongër ti malqure? A të që a lesu po ura në dë. A veç asere, që me dojnë tinja. Kër flenë, dojtë. Hadë njëzë, njëzë, mështë aljeni me upa. Aspekt, për ndirë. Ti kje du në amë ka përqet të dhe të dhe. Kështu që nuk imi kalim 2-2, po imi kalim... Se cili për veti, cili të bojnë ama shumë pi. Kështu pika të ishtë. Ti që kështini ka mënqurit dinje dhe klej. Kësë arroni të pitojnë. Nështë dinja gunin mi bo pumpa, hajde, kejtë bashkë. Hadë. Lule. Bravo, të hozë zemrë, Erbe. Hajte, lune. Lune, quna. Lune. Lune, quna. Lune, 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 të rëni venat. Nase. Këtë katë rëmë. Dreni qake, valim drejë, dreni qake. Lune, lune. Lune, lune, këtë njësë. Njësë që ta është një këzdysh me kapele, me kapuqa, me nejë gjohë. Me po me gjuhë trenë edhe ma mirë. Po kështë me kapitë, në ki! Po të kamë në aftë djali, mirë se e dhe pa blëk. Big Eagle. Për shëndetit. Hadë, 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 njës. Të shtina gunin me bo pumpa. Hadë këtë barë, qëllë i koma shumë pitë. O, inshallah bubë në gunin. Amin, amin, inshallah. Amin. Levretni, levretni. Hajde, hajde, hajde. Hadë, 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 këtë barë. Këtë pa të ujtë ka qështë me buha. Tina, falim diri, Tina! Kuki Më i manqure,
Apin se do hum sa ja, së në spisha. Ripin gjë syzat në sta isha. He, ku ili mëne jo? A, qa për këtët një unë me potë më të më fatë. Më se lene guni më makalu. Ko këta o zemë. Njëz, nuk u gjën ku guni më makalu me pikë, okej? Të që të kina kujtesë. Oj Mancure, a pëshe kur hub një onë e si një atë zonë. E ke posi me qënë qërë dhe, kur s'u e lhitë. Që s'të u boke? Ta li dha zhizhman. Të këshyra ma pi bën guni për ty pun pa. Se dhe që mu bo me gunin.